Shikues të nderuar, vazhdojmë atëherë me pjesën e dytë të emisionit Studio e Hapur. Ju rikujtoj edhe njerëz se mysafir i sëmundshëm është zotëri Rafi Zaliti, i cili vetëm ju rikujtoj se është antar i kryesisë qendrore të Bashkimit Demokratik, është kryetari i degës në komunën në Saraj të kësaj partie, nën kryetari i kuvendit dhe deputet po ashtu. Atëherë zotëri Zaliti, folëm në pjesën e parë pak më gjerësisht rreth problemeve të cilat qëndrojnë brenda partisë në komunën ku ju e menaxhoni këtë parti, por edhe pa kënaqësive në përgjithësi. Tani do të kisha dashur që në pjesën e dytë ta fillojmë me atë që më të vërtetë të tronditi opinionin, sidomos atë shqiptar në Maqedoni. Ndodhen dy raste të cilat më të vërtetë me keqardhje, ne do ta themi, kanë të bëjnë drejtë për drejtë me Bashkimin Demokratik për Integrim. U vra komandant Shqiponia në Kumanov dhe Argëtim Hasani në Struk. Le të flasim në fillim për rastin një pretendenti që ishte për të marrë komunën e Kumanovës, komandant Shqiponjen ose zotrin Gjemailin. Atëherë, cili konkretisht është qëndrimi juaj rreth këtyre ngjarjeve në Kumanov që kanë të bëjnë drejt për drejt me zgjedhjet e degës në këtë komunë? Por më së pari dhe them se gjithë me keqardhje dhe me dhimbje kemi planuar lajmin se ka ndodhë vrasje në Kumanov, ku është vra pretendenti për kryetar degë të komunës së Kumanovës. Fatkeqësisht zanka ka ndodhë mes ushtuesit të detyrës dhe kopë për kryetar degë, i cili është nominuar nga ana e kryetarit dhe kryesisë qendrore dhe pretendentit i cili është nominuar nga baza, me siguri, për qenë kryetar i degës Kumanovës. Unë më së pari shprej ngushëllimet e mija, më të sinqerta familjes, gjithsesi se ajo ka qenë shumë i hidhur edhe për mu dhe i dhim shumë për shkak se bëhet fjalë për një pjesëtar të UÇK-s i cili gjithsesi se ka lanë gjurë të veta gjatë 2001-shit, në luftimet e Kumanovës, ka u theqë me njësitin e vetë atje dhe ka marrë pjesë direkte në luftime, si pas informatave që unë i kom pas dhe i kam. Ka qenë një antar i Bashkimit Demokratik për Integrim dhe unë presë që informatat më të thukta, si ka ardhë dhe rritë e zanka gjithësësi se në organin partijat më të lartë në kryesi qendrore do të merren nga terreni, do të merren nga dëshmitartë dhe kështu me radhë dhe presëve nga organi i drejtësisë dhe organet kompetente kuptohet që ta zbardhin rastin deri në fund. Nuk është një ndodhi të thoja që inderon shqiptartë që ka ndodhë mrenda aktivizme në këtë rast Bashkimit Demokratik për Integrim, për shkak se nuk duhet dhe nuk guxon tjetë ai imazh i qofti Bashkimit Demokratik për Integrim, qofti subjekteve politike shqiptare, qoftë në garën që bëjnë mrenda vetvetes organizimit partijak, qoftë në oponentet politikë. E them këtë për shkak se gara është garë, gjithë duhet ta pranojmë si garë dhe kuptohet më në fund me një garë ta për ferde demokratike duhet i shtrije dora ati i cili merë mandatin apo fiton besimin e bazës në këtë rastën dhe të aktivit politik qoftë ati të Kumanovës apo në një degje tjetër. A kishit informata, dhe të thonë juve si antari kryesisë qendrore se çka pëndodhë në Kumanov, pasi që të gjitha akuzat, bazë vrasjes ishin se fajtor kryesor që pse erdi deri në këtë pikë, dhe më thënë që të ketë viktima për të zgjedhë një kryetar degë i BDI-s në Kumanov, është edhe vetë kryetari Ahmeti, i cili ka pa vullnetin e masës cilin ju, më vazhdimisht më thënë, për potenconi, erdi deri në këtë pikë. A kishtë ju një uri për ato dhe pse me ndoni se me të vërtet duesht e të vijet të arrije deri në këtë masë? Vendimi është marrë në kryesi qëndrore për mbaqjan e zgjedhjeve dhe kryetari Ahmeti gjithsesi se ka vepruar në bazë të statutit
të partisë aktit më të lartë të subjektit politik dhe unë nuk kam dhe një njohuri, do të thoj edhe më të volën, se dikush prej krisis qëndrore ka motivu zanka, do të thoj, në degën e Kumanovës. Përshkak se zanka ke edhe mërinda familjes dhe mund të ndodhen edhe në organizimet partijake, për jo të mbaroj në kështu si që mbaroj rasti Kumanovës. Mendoj se edhe njerë të ta them, organi partijak kuptohet kryesia qendrore dhe kryetari Amiti, gjithsesi se do të kërkojmë informatat më të thukta se si ka ardhë deri te zanka. Sikur dikush prej nesh të kishtë qeni paralajmëruar, qoftë kryetari Amiti, qoftë në ndonjëni prej nesh, qoftë deputet antar të kryesisë, se atje sot do të ndodhe një zankë, gjithsesi se është mbi gjitha obligim njerëzor dhe nuk do të kishme ndek me dur kryq që mos ta pengojmë të vije deri te ajo zankë. Dhe për detalet, unë nuk mund të flasë sot, për shkak se realisht dhe ato informata nuk i kam, nuk i posedoj. Pse atë, cilë është mendimi juaj, gjithë më flasim, ose më përshprej mendimi juaj, cilë është qëndrimi, pse familjarët, miqt dhe bashk vendasit e komandantit Shqiponjës shprehën gjithat pakënaqësi nga partia sa që dërguan apel që funksionarët të partisë të mos marrin pjesës në ngushëllime? Por mund të theme plët përgjithsi se nuk ishte edhe funksioner me aqë sa e pashun edhe në varrim të komandantit Shqiponjës. Pse ndodhin këto largësi në basë gjithë një ngjarje kaq të madhe të rënditëse? Unë mendoj se, mendoj, shpreh opinionin tim se autoritetet, qoftë ato vendore, qoftë ato qendrore, gjithsesi se është dashur të jenë ata që kanë pamundësi, për sëri të them se dikush ndoshta për x angazhime që i ka pas qoftë më nda vendit, qoftë jashtë vendit, s'ka mund të marrë pjesë në vërim, po them ata që kanë qenë këtu dhe kanë pas mundësi, gjithsesi se është dashtë marrën pjesë në vërimin e ish komandantit Shqiponja, e them këtë me përgjithsinë më të madhe, ajo është një akt që nderime që i bëhet i fundit cili do qoftë njeri, në këtë ras bëhet fjallë, them përsëri për një bashkëluftar tonin, dhe ka deputet Bashkimi Demokratik për Integrim që kanë marrë pjesë dhe autoritete vendore, po normalisht vërejtja juaj dhe mediumeve është mëse me vend, pasi që për niveleve më të larta, apo funksionarve më të lartë Bashkimi Demokratik për Integrim, që vërejtja juaj është shumë me vend, nuk ka pasatit prezent në varimin e komandantit Shqiponjës. Kjo, a mund të thuhet për shkak se ndjehet një farloj faj për ato që ndodhi, ose po druajtje frikësën mos ndodhe në incident tjetër, ose cili mund jetë motivi, për shkak se mendoj se ngjarjet më të rëndësishme janë kur lamtumira e fundit, e cila mund të jepet një bashkëluftari, bashkëveprimtari, edhe sidomos një person i cili ka dhënë kontribut të pamohueshëm dhe të duhur për çështjen e gjithë shqiptarëve, jo vetëm Maqedonisë, por edhe më gjerë. Jo, unë nisëm nga vetvetja, nuk ndjehem fajtor, ose si kur të kisha marrë pjesë në vërimin e komandantit Shqiponjës, nuk shoh arsye për shka unë të ndjehesha fajtor, ose them... Flasim për përgjegjësi, jo vetëm për ju, për përgjegjësi... Ndjehesha përgjegjës për atë se nuk duhet marrë pjesë, për shkak se kam një pjesë të fajtë për kundërzi, e them shumë në mënirë njerëzore, se nuk ndjehem për kurrë fajtor, personalisht, e them, për shkak se këm ledzu në Facebook që edhe mediumet e kanë pas vlau i komandant Shqiponjës, për kundrazi ka pa një prononcim se gjithë bashkëftarë dhe gjithë ata që e kanë njofë dhe duen në bëjnë dërimin e fundit në ceremonin e varimit, janë të mirë se ardhëm. Dhe vetëm një njëri i marë dhe të thoja dhe me mendime të thoja këtë që njerëzore, do të mund të mendoje që kër i bëhet dikoj nderi i fundit,
ai del folje diçka apo shkakton dhe një incident, do të thoj edhe kështu më radhë, gjë që unë nuk besoj, për shkak se tradita shqiptare nuk është ajo. Për kundrazi, tradita shqiptare edhe në të kaluarën përlefton se në vërim do shtë në dënjerë ka marrë pjesë edhe hasmi, për nuk do të thotë se ato janë pajtuat, ai ka marrë pjesë, por hasmëria atyre ka vazhdu, ose mos pajtimet e ishtë individve në kaluarë që kanë vazhdu. Kështu që në atë drejtim mendoj se vetë prononcimi i vllaut të komandantit Shqiponjës ka hapër ukt për se cilin të merë pjesë në varim dhe nuk këm pande një pengesë. Mirë po, e kundër të ndodhi për ngushëllimet? Nuk është të zakon të një shqiptarët, kush do qoftë, e them, kush do qoftë, është jo i mërësar dhe i mërëse pritur është që të shprehen ngushëllimet e veta. Por nëse familja me ndonë se dikush direkt ka pas gisht në vrasje, them shumë me përgjithsi, nëse ata me ndonë se dikush ka pas gisht, ajo është krejt momente tjera, tjetër që mund të thuhet se filan fisteki me jemen, bi jemen, mos të mare pjesë, mos të vijen në kushtime, se nuk është që mirë se apë, të kushtimisht. Por është një ndjenja atine që une respektoj, momentin e caktum ato kanë mendu ashtu dhe gjithsesi se funksionat e Bashkimit Demokratik për Integrim, duhet të respektojnë atë vendim familjar, dhe mbi gjitha unë edhe njerë dhe them ajo familje ditë se si se ka dhimbje në ka humbë antarin e familjes, ne tjertë kemi humbë një bashkëluftar, një batonin, dhimbje në ndajmate me ata pambërsisht kusha ka shku më pjeka. Por mbi gjitha dhe them shkuarja dhe kujdo qoftë, qoftë e imja, qoftë e dikuj tjetër, asë njerë nuk ka shku mendja dhe asë njerë në jetën time nuk e këmbo apo e këmbendu që të shkoj me një ceremoni i vërimi apo të shkoj dikujt i shprej në kushlime dhe prej asaj të fitojnë dhe një projnë politik, nuk është elzoret me ndohet edhe në atë dimenzionat të. Ajo që vetëm 2-3 ditë në bas asaj që ndodhi në Kumanov, me njerë pasoj edhe me vrasjen e një funksionari të BDI-së në Struk. Artan Mosliu, dhe më thonë, u ekzekutua dhe dijej se është i emruar si zëvendës drejtor në drejtorinë të hyrave publike, por që me të vërtet ndodhi një moment i ri cili praksa edhe nuk pritej nga opinioni. Partia u distancua nga ajo se Artan Mosliu është antari BDI-së. Cili është qëndrimi juaj personal? Unë do të temë se gjdo vrasje ka motivet e vetja, por gjdo hungje jetës në këtë manirë si që ka ndohë të një, njërë tragike, të thoja ka motivet e vetja, ndjarja e Kumanovës është ndjarja e tjetër, ndjarja e Strugës për sërithem është një ndjarja që ka ndohë disa ditë më pas dhe ka motivet e vetja, gjithashtu edhe familjes Arti Masanit i shprejnë ngushëllimet e mija dhe kuptohet ato kanë hupë një rion më ta fërmë dë vetin. Por është një e vërtet dhe gjarët duhet thuan gjitha e rashtu si që janë sa rëtima. Sani më herët ka qena në gjitha subjektet politike, dhe të thojë. Dhe ka qenë lërsimi ati individual, që tjetë një kohë edhe antari PDSH-s, i RDK-s dhe kështu më radhë. Është fakt se nuk ka qenë antari BDI-s, ka ardhë si propozim nga ana e demokracisë re. Kështu që gjatë ushtrimit të mandatit gjithësësi se ai ka ushtru mandatin në këtë qeveri ku Bashkimi Demokratik për Integrim është pjesë e qeverisë dhe për hirë të vërtetës. Arti Masani ka marrë pjesë edhe në zgjedhjet e fundit partijake, mrenda partijake që janë mbajtë në degën e Strugës, dhe ai ka qenë prezent në kuvendin e zgjedhor, qoftë në Strugë, qoftë në disa vendbanime tjera. Dhe nuk mund të thuhet se
në momentin kur ai ka ndruar jetë apo ja është ekzekutuar nga vrasësi për motive të thoja gjakmarrja ashtu siç e shpreh prindi vet, nuk mund të thuhet se ai nuk ka qenë pjesë e BDI-së. Them momentin e fundit apo ja muajt e fundit, vitin e fundit ai ka qenë pjesë e jona, pasi që ka marrë pjesë në të bimet tona, do të thoja partijake. Ndoshta nuk ka qenë me libres, edhe njerë do të them antarë, por vetë vetive që ka marrë pjesë në kuvendet zgjedhore dhe kështu më radhë, fletë se ai ka qenë pjesë e jona, por, por do të them edhe njerë, për mua nuk ka peshë, a ka qenë pjesë e Bashkimit Demokratik për Integrim a jo. Ka peshë ajo se njeriu është vra për motive jo politike, është vra për motive kretë që i ka bëtë të njoftura prindi i dorëvrasësit. Dhe mendoj se këta dy raste nuk mund të shihen për një këndë. Po, mirë po, do më thëmë prapë të flisnim të rasti i argëtimit, flisnim për kundesën të cilën Bashkimi Demokratik e dërgoj dhe thotë se dhe distancohet se nga ajo se argëtimi Osmani ka qenë pjesë e Bashkimit Demokratik për Integrim. Më thëmë vetëm në këtë këndvështim, por për mua mbi gjithat, them në çdo vrasje duhet shqyuar dimenzioni njerëzor, nuk e di pse jepet atë shpesha ka qena, nuk ka qena, nuk është më rëndësi më në fund fundit. Më rëndësi është se ka qenë funksionar në mandatë tonë, që është Bashkimi Demokratik për Integrim pjesë e qeverisë, dhe më rëndësi është se ai njeri është vra në ata rrethana që është vra. Zotja Lidi, atër, mendoj se është pak mirë të flasim se deri në këto momente ende askush publikisht përveç asaj që kryetari Ahmeti e dha në një televizion privat në lidhur me ngjarjet e Kumanovës, ku nuk dha qëndrime shumë të qarta, bile edhe detyrimisht të them edhe konfuze, cilë qëndrimi ju i mbas gjithë asaj që ndodhi në Kumanov, pasi që me të vërtet ende nuk shihet të këndodhë në një iniciativ konkrete nga Bashkimi Demokratik për zbardhjen e rastit të Kumanovës. Dërnë në shumë deklarata të cilat ishin konfuze me zbetit, të cilat ishin shumë të paqarta, si nga Zoti Ahmeti, si nga Pala Kosovara dhe kështu më radhë. Cili është qëndrimi juaj për ngjarjet e Kumanovës, ku ende nuk ka filluar procesi gjyqësor në deri në shkallën që duhet. Aty u humbën jetë policësh, u humbën jetë të shqiptarëve të cilët kanë marrë pjesë dhe kanë qenë bashkëluftëtar të asaj ushtrie shqiptare kombëtare e cila sot udhëheq me shqiptarët edhe kështu me radhë. Unë mendoj se duhet të ndajmë kohën kur ne kemi qenë më uniform ato që kështë dhe kohën kur merim e më politikë. Ne është fakt se jemi të njëtit njerës, për është fakt se atër kom qenë më uniform, sot nuk jam më uniform. Dhe gjithsesi se në atë ko këmbajt përgjithsi ushtarake, sot këmbajt përgjithsi politike. Dhe këto punë duhet shihen kështu, mendoj. Nuk ka ndodhë vetëm Kumanova. Prej Dimenishit ka ndodhë shumë rast. Tunis, prej Rakoveci, Brodeci, Breza, Vaksinca. Dhe ja do të thoja, kishme ngjarjet në Kondov, një kohë dhe nga rasti Kumanovës. Dhe se cili rast ka të kaluarën e vetë, do të thoja. Dhe uroj, jo vetëm uroj, po është obligim i gjithë elitave politike, qoftë ne si partinë pushtet, qoftë elites politike Shqipëri, Kosovë, për edhe faktorin ndërkomtar që ngjarja e Kumanovës të zbardhet në tërsi. Pse e them këtë? E them për shkak se munges shumë informatave, shumë detaleve, ndoshta. Dhe në bëjë një prononcim për ngjarjet e Kumanovës mund edhe në munges të atyre informatave dhe diçka të gabohet. Këtë e them se këto ngjarje në Kumanovë
duhet kishet edhe faktori ndërkombëtar, për shkak se me të vërtetë edhe unë qoftë si antar i Bashkimit Demokratik për Integrim, qoftë si ish udhëheqës i një brigade, jam i interesuar që të zbardhet kjo ngjarje deri në fund. E them këtë për shkak se ndodhit që kanë ndodhur në kaluar. Qoftë Trakoveci, Brodeci, Breza, Vaksinca edhe kështu me radhë, nuk janë zbardhur deri në fund. Kanë ngjelë një. Qytetarët e Sopotit, banorët e Sopotit ende qëndrojnë as në tokë, as në qiell me vendimin e tyre të fundit gjyqësor. Edhe sot e kësaj dite flitet se Harun Aliu, një bashkëluftari ime, është vrarë në Radhuzhje, që nuk është e vërtet. E them, nuk është e vërtet, fatkeqësisht edhe mediumet shqiptare e kanë gëlltit atë që e ka plasu pala politike në Maqedonës, se Harun Aliu është vrarë në Radhuzhje. Harun Aliu është vrarë në afërsit të sfilarës poshtme. Por, pse gjdoherë dikush thot në Radhuzhje është diçka tjetër? Jenë punë të cilat duhen analizë, duhet të kthehemi mbrapa dhe të analizojmë këtë punë. Që të kthehem rastet të Kumanovës. Unë e them, qoftë në aspektin politik, qoftë në aspektin ja si ish një komandant i një brigade. Unë për mua edhe sot e kësaj dite është pa kuptueshme kush ato djem i ka shti, i ka qu të larja e trimave. Që pikrisht ati të zgjedhin si pik luftimi. Dhe pse pikrisht ati? Pse nuk është mendu sa ato djem gjatë normal, se gjatë luftimeve ketë flagosur, ketë vram dhe kështu me radhë. Dhe a që e ka planifikua atë aksion, mendoj se ushtarakisht do të thëja nuk është në rekull. Dhe këtu ka digjera, dikush ka këtë shpërdorë ndjenjët patriotike të atyre djembe, dhe ato djembe për ndjenjët patriotike ka parë në ndorë që të luftojnë ja pikrisht në Kumanovë, ose dikush ka manipulu me vetë dje. Dhe pikrisht për atë e them se qoftë elita politika apo qeveria e Kosovës, ajo e Shqipëris, faktorin ndërkombëtar, dhe ne që jemi në Republikën e Maqedonisë, duhet bëjmë gjithë shka që ngjarjet e Kumanovës të zbardhen. Fatmirësisht, e them, një pjesë atyre djemve janë sot gjallë, është fakt se janë në Përburgje, po një ditë ato dhe daljen dhe Përburgjeve, po pse jo, edhe gjatë hetimeve, po edhe mundësi që ju jepen qëtashtë të të mundë zbardhet në ngjarje Kumanovës, besoj dhe rinë fond. Zotë Jaliti, përderësa ka ndodhë gjithë të rraset që ju i përmendet kundër shqiptarëve, po le të rrasim për ato që janë në bazë vitit 2001 dhe këndi, vazhdimisht Bashkimi Demokratik për Integrim përveç periodës 2006-2008 kër nuk ka qenë në qeveri, ka pas ministra dhe funksionar kyç në institucionet e drejtësisë. Dy mandatet e fundit janë, dhe më thonë, drejt për drejt u dhejqër nga kuadër i BDI-s, dhe më thonë, u dhejqët Ministria e Drejtësisë. Sa me ndoni se me të vërtet Bashkimi Demokratik për Integrim dhe funksionarët e pësaj e bëjnë punën e tyre për t'i zbarë të raset kundër shqiptarëve, dhe më thonë, prejte vrasja Harun Aliut, më starëm, është vrasja e Komandant Strugës Nuri Mazarit, është vrasja gjarët e Monstrës, Sopoti, Preza, gjithë këto cilët juve edhe ju i përmenet. A flitet tashmë këtu për përgjithësi politike dhe a duheshte me kodi kushtë japë logari për gjitha dhe që ka ndodhë? Se po kanë humbur jetën ato të cilët në kanë sidhë në lirin kushtimisht të temin, më thonë ashtu, por edhe që sot me gjakun e atyre u dheqë, më thonë, Bashkimi Demokratik për Integrim. Jo në kanë sidhë lirin se ashtu... Ashtu pretendohet, pakëm? Disa opinent tonë e përdorin atë fjallë dhe fatkesisht teme dhe disa mediume ashtu mundohen të prezentojnë ata. Djemë të dimin e njëshit ka për në artë në dorë për ideale komptare, të realizojnë një ideal komptare. Dhe se cili për shpeshere dhe zëtë Ameti ka përmen që ata kanë luftu për lirin tonë, kanë luftu për shpeshere. Se cili për atire ka qenë i gatshëm, sakrifikohi edhe jetën e vetë, që të arrihet barazia e shqiptarëve. Shqiptarët mos tjenë të përbuzër. Dhe këto kanë qenë idealet e luftarëve. Është diçka tjetër se
a janë realizua të ideale dherë në fund, ashtu për çka u luftua dhe kështu më radhë. Po, përveç asaj që është duhet, duhet bëjmë një emision këtë tjetër që... Atër e zbetëm shkurë, zëtë e leti, përveç asaj që është realizua, nuk është realizu, ajo është që është tjetër, më thësë që potencioni edhe ju. Por, po janë vrarë shumica atyre që me të vërdet kanë qenë vjenë për të frontit, si që potencioni edhe ju. Ndërsa, ato janë eliminuar, drejtësia nuk ka sjellë asgjë në vend. Ja. A është udhëheq më shumë se 8 vite nga BDI? Unë do të them shumë me përgjithësi. Çdo rast duhet të merren dhënën atë veç e veç. Është fakt se kanë qenë bashkëluftarë tonë, por çdo rast them duhet merret në çfarë thanash dhe cilat ishin motivet që ka ardhur deri te vrasja. Cilat kanë qenë motivet e X bashkëluftarit tonë, pse ka kapur armën dorë dhe pse dhe si ka vepruar shteti. Por të fajsoj ministër Bashkimit Demokratik për Integrim, ja për zbardhjen e monstrës. Mendoj se është e tepërt. Pse këtë e them? Për shkak se rasti monstra, jo rastësisht Bashkimit Demokratik për Integrim ka dalë me qëndrim se duhet monitorohet nga faktorin ndërkombëtar, duhet kishet faktorin ndërkombëtar që ai rast zbardhet deri në fund. Dhe vetë vetiu që një subjekt politik që është pjesë e koalicionit del me këtë prononcim. Askush nuk e thota që e tha Meti në kongres se në gjykatat e Maqedonisë kemi edhe njerëz me të kaluara shumë dishimta, ndoshta edhe me ngarkesa shovene. Por them askush nuk e thot edhe këtë pjesë dhe nuk mund të fajsohet një ministër, kushdo qoftë, për çdo gjykim që është bërë në gjykatat. Gjithsesi se ne i kemi përcjell, i përcjellmi, po jo rastisht edhe për rastin e Kumanovës, edhe për rastin e Monsës, por edhe për raste tjera, duhet kishte edhe faktorin ndërkombëtar për shkak se edhe vetë qytetari Maqedon nuk beson në vendimin e gjykatave, kurse në këtë drejtim, mos besim, qytetari shqiptar ka pas jo prej themelimit këti shteti, po prej kohës Jugoslavisë e këndej, përshkak se shqiptarve vazhdimisht u është bua padrejtësi. Dhe mendoj se kur janë rastet kaq të ndjeshme, si Kumanova, Monstra edhe kështu më radhë, mendoj se gjithë duhet jemi të ndërgjeshëm dhe të përgjeshëm në këtë drejtim për fjallën që e themi, përshkak se ne si shqiptarë duhet të kërkojmë drejtësinë, por duhet ballafaqohemi edhe me realitetet që në ndodhin në teren. Atëherë, duke mos pasur shumë kohë për të folur për edhe për gjitha ato çështje që na kanë mbetur, do të dosha vetëm një element të shkurtër për një pjesë shkurtër të klasit për marrëveshjen e cila politike e cila u arrit mes katër liderëve politik në Maqedoni. Folëm për mos besimin e qytetarëve shqiptarë në institucionet e shtetit, tek institucionet e drejtësisë edhe kështu me radhë. Cili është mendimi juaj pavarësisht se sa ka dhënë ose nuk ka dhënë kontribut faktori shqiptar që të arrijet kjo marrëveshje, kur të them faktori shqiptar për dy liderët e partive politike shqiptare, a vlerësoni se nëse kjo marrëveshje prej shtator fillon të zbatohet, atëherë do të mund të rikthehet besimi i qytetarëve shqiptar dhe do të duhet me të vërtetë ketë shumë ndryshime në komplet sistemin e shtetit, por edhe në të tre pushtetet kryesore? Unë e kom thënë edhe, do të theme edhe publikisht, pasi që një kom thënë qoftë në kuvend qëndror partijës, qoftë në kongresin tematik që unë bajtë, se faktori politik shqiptar në Republikën e Maqedonisë duhet të mendon dhe të ndërton mekanizmat shtetëror, cilët do të garantojnë implementimin e plot të marrëveshjes së orit. E them këtë për pasi që edhe pas 15 viteve ne flasmi për mos implementim të plot të marrëveshjes së orit. Për hir të opinionit dhe korrektësisë, unë mund të numëroj këtu me dhjetra dhe qindra ligje të cilat burojnë nga marrëveshja e orit ose nga kushtetuta aktuale e Republikës së Maqedonisë që kanë përmirësu jetën këtë rast apo kanë diku në përmirësimin e jetës standardeve dhe të drejtave edhe të shqiptarve dhe komuniteteve tjera në Republikën e Maqedonisë. Por, duhet jam edhe vetë kritik, pasi unë jam pjesë politikë bërjes viteve të fundit, se në disa segmente implementimi kësaj marrëveshje kanë ngelur, apo ngecë. Dhe pikrish për atë e them se
nuk mund të marveshje e orit të ngele vetëm në fjalë miradia, në fjalë të mira, se gjithë me përkushtim jemi përkushtu gjatë viteve të kaluara, ashtu si që pronuncohen edhe pala politika apo kampi politik Maqedon, qoftë ekpozitar, qoftë opozitar, kur kemi takime me ndërkombëtar, se ja ne me përkushtim, bëjmë çmos që marveshje e orit të implementohet, dhe në anën tjetër implementimit asaj marveshje t'i bëjmë obstrukcione. Gjithë jemi dëshmitar se obstrukcione të kësaj natyre kemi pas çdo herë. Dhe e them me përgjithësi, ne bajmë pjesën e fajtë si Bashkim Demokratik për Integrim, pse edhe në bas 14 viteve flasmi për pjesë apo segmentet marrëveshjesore të cilat kanë ngel pa mos më realizu. Por nuk mund të amnestohen kampi politik Maqedon apo faktori ndërkombëtar që është garantues për implementimin e marrëveshjesore. Dhe unë mbroj këtë tesë se Republikës së Maqedonisë i duhet rregullim i ri shtetënor, i cili do të garanton të drejtat e bashkive etnike, do të garanton implementimin tërësi të marrëveshjesore. E them rregullim të ri shtetënor i duhet, për shkak se nuk mund Maqedonia të flitet vetëm për drejta individuale, duhet flitet për drejta kolektive. Marrëveshja e orit, përveç tjerave, garanton të drejtat kolektive edhe të komuniteteve më të vogla, por në këtë rast garanton të drejtat kolektive të shqiptarëve, të cilët janë mbi 20% në Republikën e Maqedonisë. Sa për opinionin, do të them edhe atë, shqiptarët në kryeqendër në Shkup janë mbi 20%. Që do të thotë me automatizëm, marrëveshja e orit dhe kushtetuta e garanton përdorimin e plot të gjuhës shqipe. Shqiptarët në nivel republikan po ashtu janë mbi 25%, apo mbi 20% siç e kërkon kushtetuta dhe marrëveshja e orit. Dhe me automatizëm do të thoja i garanton të drejtat e komunitetit shqiptar në Republikën e Maqedonisë. Dhe parashohet pyetja pse atëherë nuk respektohet kushtetuta. Pse atër ligjet të cilat i miratojmë nuk janë konform standardeve që i garanton marrëveshja e orit dhe kushtetuta. Dhe vallë a lejojmë ne, qoftë ne të Bashkimit Demokratik për Integrim, qoftë edhe faktori ndërkombëtar i cili gjatë tërë kohës është në Republikën e Maqedonisë dhe ndjek çdo veprim politik, a lejojmë që individet të vijnë mbi ligjin dhe mbi kushtetutën, edhe kur bëhet fjalë për drejtat kolektive të një komuniteti të madh, ashtu siç janë numër shqiptarët në Republikën e Maqedonisë. Dhe pikrisht kjo më detyron të mendoj se duhet ndërtohen mekanizma cilët do të detyrojnë, do të garantojnë implementimin e marrëveshjesorit, pasi që ajo marrëveshje nuk mund të ngelë vetëm në fjalët e mira që flasin ndërkombëtarët për atë marrëveshje ose politicientët në Republikën e Maqedonisë. Por, për mos realizimin e të drejtave, në këtë rast them të shqiptarve, gjithsesi se duhet ketë edhe ndëshkime. Qoftë presidenti shtetit, kryetari qeverisë, ministra, drejtorët të ndryshëm, kryetar komunësh edhe kështu me radhë, për shkak se gjithë ata e marë segmentin e përfaqësimit drejt apo përdorimit gjuhës, nëse nuk e respektojnë, duhet kënë edhe ndëshkime. A kjo gjë nuk ka ndodhë dhe rrëqtash në Republikën e Maqedonisë. Adër, Zdjaliti, ne me të vërtet kemi edhe shumë pyjtje tjera për të parashtruar dhe ka shumë qështje tjera cilat janë aktuale dhe duhet të diskutojnë për patkesis koha që është në mundëson. Unë edhe njerë i falenderoj shumë për mundësin dhe kohën që ndatë, do më thonë që tjeni pjesë në safiri e emisioni tonë dhe shpesoj se dhe që jemi edhe në raset të tjera. Faleminderit edhe njerë për mundësin që më datë, shpresojm se kemi arritë spaku një pjesë të asaj që ngarkon qytetarin shqiptar në Republikën e Maqedonisë, sa ju përket në këtë rast të ndëllive politike që ka ndodhur, por edhe ajo që do të thoja është falëmëri e shqiptarëve në këtë vend, kemi arritë edhe t'i zbarthejmë dhe t'i themë.
Shikua se ndërruar ishte kjo edhe një emision në studio e hapur. Kishim misafir zotrimën Rafiz Aleti, si lë është antar i kryesisë qendrore të Bashkimit Demokratik për Integrim, kryetari i degës së Sarajit të kësaj partie, nën kryetari i kuvendit dhe deputet. Faleminderit edhe një herë për vëmendjen dhe pashë që jemi javën e ardhshme në të njëjtin termin në emisionin studio e hapur.